Jonida Maliqi ka tërhequr gjithmonë vëmendjen, jo vetëm për anën e saj profesionale si këngëtare, por edhe për jetën e saj private. Pas 18 vitesh, ajo I dha fund martesës me një nga biznesmenët më të fuqishëm në Tiranë. Disa kohë më pas, ajo pati një përplasje me ish bashkëshortin, duke e çuar në gjykatë pasi u shpreh se ai nuk I kishte paguar detyrimin ushqimor të birit 2.000 euro në muaj. Menjëherë pasi lajmi u bë mediatik dhe çështja shkon në gjykatë, ish bashkëshorti Jonidës ka publikuar një story ku ka postuar detyrimet për të birin që I kishte kaluar me transferta bankare. Tashmë, secili ka drejtimin e tij në jetë, por Jonida u betua se nuk do të fliste më për jetën e saj private, që pas ndarjes me Romeo Veshaj. Edhe pse Jonida u mundua ta mbajë të jetë hermetike jetën e saj, krejt rastësisht u zbulua personi që I ka marrë zemrën këngëtares. Ish banori I Big Brother VIP Albania, Alessio Alia, I cili është njëkohësisht edhe daja I Limhotit, u shfaq I emocionuar kur ishte në Big Brother dhe në shtëpi u vu kënga Jonidës. Ai tha se ajo është femra më e veçantë që ka njohur, por nuk pranoi të thotë asgjë më tepër. Por fansat kanë zbuluar më shumë për çiftin. Teksa Alessio dhe Jonida kanë qenë duke ecur në aeroportin e Parisit, fansat I kanë fotografuar dhe kjo për t'i vënë pikat mbi I lidhjes së tyre. Burime pranë ish bashkëshortit të Jonidës bëjnë me dije se ai është shprehur se në lidhje me jetën e saj private, interesi I tij është zero. Mua nuk më intereson lidhjet e Jonidës dhe jeta e saj private. Nëse ka një gjë që mua më lidh me Jonidën, është djali. Për të tjerat, zero interes, sepse e kaluara për ne është kapitulli mbyllur që nuk rihapet më.